Në epokën kur njerëzit dhe demi njerëzit sundonin këtu, një dukuri e çuditshme u shfaq. Lindi një i përsalindur, me gjak të purpurt gjithashtu. Pas kësaj, numri përsalindurve të tillë u rrit dhe njerëzit filluan ta quajnë këtë fenomen të çuditshëm Mauv. Dhe friga nga e panjura filloi të rritet. Mauvët kanë një intelekt të jashtëzakonshëm. Veçanërisht në lojën e shpirtrave të betejës, ata shfaqin aftësi gjeniale. Në këtë mënyrë, Mauvët u izoluan në një tokë të largët nga qeveria unifikuar, duke u monitoruar nga afër si subjekte kërkimore për shumë breza. Ata tashmë ndihen të poshtëruar. Kjo është një histori së ardhmes e regjistruar në lajmet e botës tjetër. Oh, mirë se erdhe, Galet. Galet, a du të luash me ne? Galet, a du ma mësosh efektin e kësaj letre? A mund të më vonë? Mirë. Hej, kok, merri këto! Wow! Sa të shishme, djema, menuja sotme do të jetë super luksoze! Shumë mirë! Më pëlqen! Do të pëlqemi sot! Pra, do të shikosh këtu, apo jo? Lim di gjithka! Unë nuk do t'i tregoj asë njërit. E di. Galet? Këtë ma kalon baba im. Besë se ka një informacion të fshehur mbi të. A mund t'a hetoj këtë? Po, mundesh. Unë dua të di përgjigjen se çfarë janë Mauvët. Akoma nuk po fle? Varto. Nesër, pas qindra vjetësh, Mauvët do të lirohen. Mundësia jon për të ngjitur përsëri nga fundi luginës. Por babi, a mund të arrin Mauvët fitoren duke u mbështetur tek shpirtrat e betejës? Unë do të përdor këtë pako për të provuar se mund të ken një zgjidhje. Do e ndërtoj këtë pako duke përdoru guximtarin e imazhin. Guximtarin e imazhin? Ky është një stil i rrallë i lojës që ke zgjedhur. Unë kam luftuar kundër Ziferit shumë herë. Ne i kuptojmë zakonet dhe specialitetet e njëri tjetrit. Unë do ta befasoj kundërshtarin tim dhe do të vendos ritmin e betejës. Galet, prit pak! Diçka po ndodh me këtë betejë. Ajo tashmë është bërë trend në internet. Do të jem shumë i kujdesshëm, Lim. Galet, merre këtë. Faleminderit. Galet, a do të kthehesh sërish? Do të kthehem. Me patjetër. Çfarë veshje pa lidhje? Është modeli vitit 53. Duket si xhaje me këtë veshje. Oh, ha? Çfarë dreqim bëre? Ken derin ta rrahësh. Ky tipi është një mauv. Këtu ka një mauv.
Ai nuk ka veshur uniformën e identitetit. E kuptova, ti je nga ai vendi që quhet Dumpster. Një mau që jeton këtu, ai duhet të jetë një keqbërës. Ky është vërtet shumë i bezdisshëm. Pse ai ka ardhur këtu? Ndihem sikur po infektohem nga ngjyra e purpurit. Galet, a je mirë? Nuk lejohet lufta, Galet. Nëse shikohet gjakut, do të jetë një moment katastrofik. Por ata e patën fajn. Ata thanë që unë fitova duke mashtruar. Babi, pse thonë që mavë duen të kthehen në Lugin? Ku ndodhet Lugina? Le të kthehemi. Nuk duhet të qëndroj më këtu, babi. Galet. Mavë do të kthehen lëndëve kërkimore sa po të kthehen atje. Por leja për t'u larguar nuk do t'jetë letë. Edhe nëse duan të ndryshojnë rregullat e kësaj bote, ata nuk kanë të drejtë që të shprehen. Por pse? Pse mauve duhet ta përjetojnë këtë? Duhet të jetë e çuditshme, edhe pse të gjithë jemi qenie njerëzore. Galet, e di diçka bir. Thjesht unë dua vetëm të bëj diçka. Të ha portat që ndan zemrat e njerëzve. Portën? Hë? Këtu, ka një peisazh që duhet ta shikoj së bashku me ty. Ndalohuni pak! Doni ta vrisni? Nëse mundeni, bëjeni, por unë nuk kam për të heshtur. Këtu janë dhe mauvët e tjerë gjithashtu. A je lënduar? Nuk ka nevoj për pyetje. Kush je ti? Unë jam Varto Parks. Një mauf si ti. Dhe gjithashtu, unë jam djali i Luciano Parks, që me shumë siguri ti je interesuar për të. Unë jam Galet Revolt. Kryetari Leonard! Oh, Varto! Ai është Galet Revolt, gjithashtu ai është një mauf si ne. Le të shikojmë betejën së bashku. Mirë se na erdhe, Galet. Unë jam Graham Leonard. Kryetari është antar i qeverisë së unifikuar dhe gjithashtu kryetari i komitetit i mbështetës të mauveve. Ju të dy mund ta përdorni lirisht këtë dhomë. Tani vëzhgoni momentin kur historia ndryshon. Kryetari është nënën tonë. Ajo e emërua si vartë si baba i tim para se unë të lindja. Gjithashtu është shumë i kuptueshëm ndaj mauveve. Megjithatë, e vërteta është që baba i gjithmonë thotë se dëshiron që ta ndryshojë këtë gjë. Pse ne jemi të vetmit që trajtohemi si përbinça? Edhe i madh dëshiron të ta ndryshonte këtë. Vërtet? A është baba yt këtu? Ai ka vdekur. Por, amanetin e ti e kam trashëguar. Rreth 2 shekuj gjysmë që nga lindja e mavëve, avët janë mbikëqyrur nga qeveria për shkak të karakteristikave të tyre unike. Ata u ngritën për lirinë dhe pavarësinë e tyre. Përfaqësuesi i tyre është dy luftuesi më i mirë në këtë epokë, Luciano Parks. Kundërshtari i tij është Zipper Prai, i cili ka qenë në sektorin qeveritar për shumë vite. Ai është gjithashtu një mau. Unë jam i kënaqur me situatën aktuale. Po ti për çfarë i pa kënaqur? Ne nuk jemi në gjendje që të kuptojmë njëri tjetrin. Le të hapen portat. Kajho! Fillimi i hapit. Hapi tërheqjes. Do me thënë kjo betejë mund të shikohet nga gjithë bota? Të gjithë mauvët janë duke e parë.
Hapi kryesor. Unë Theras Dragoni Ujor, vrasës nove erësirës, të nivelit të tret. Vrasës i kucimtar? E pa mundur! Si ka mundësi që... ka njohur pakun e babait tim! Unë gabova me ty, Zifer! Fituesi është Zifer Traj! Luciano Park si mavve, është poshtur. Shpallja e pavarësisë ndaj mallëve do të zgjasë më shumë. Dëgjoni që të gjithë! Unë kam një ankesë për të bërë! Që dy mauf shumë intelektual të luftoj me njëri tjetrin dhe të marrë një rezultat të njanshëm është pa dëgjuar në të një herë! Për mërë tepër, do të jemi në gjendje që të shosh strategjin time dhe të ndërtoj një metapako kundër të pamundërës! Duhet të krijoj një komitet i palës së tretë për të hetuar sfondin! Kjo ndeshje duhet të zhvlerësohet! Unë kërkoj një shpagim për këtë! Mas të bëj që sharak ti mauv, pëse nuk e pranon humbjen ti more mauv i keq, theu në lugin ti i poshtër! Luciano, largo! Ankesa do të minoj vetëm efektet! Ju të poshtër, ju meritoni të fatisti, mas u bëni krelart! Babi! Vorto! Ja ku është ai Luciano? Është djali ti, Maugëve! Vritëni atë! Ndaloni! Mos e prekni djalin tim! Babi! Vorto! Babi! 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 Ha? Babi! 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 Ju të dy keni qenë pa ndjenja për një javë. Pas gjithasaj që ndodhi, nuk mund t'ju ndihmoj. Zoti Leonard, përse njerëzit na urrejnë kaq shumë neve? A kemi bërë ndonjë gjë të gabuar ne mavët? Jo, nuk keni bërë asgjë, prandaj ne kemi frikë. Të gjithë ju jeni shumë inteligjent. Truri juaj është i mbushur me mundësi të pakuptueshme, nga qenit normale njerëzore. Njerëzit janë organizme që kanë frikë nga e panjohura faktikisht. Por unë mendoj, se mauvët është një racë e rembres lënëse e njerëzve, dhe doja t'ju ndihmoja të gjithëve. A do të shkosh në një shkollë që është vetëm për mauvët? Ti e dorëzuar, do më thënë? Unë nuk do të qëndroj më pranë teje. Le ta vendosim atëherë. Do të largohem nga ky vend nëse unë fitoj. Nëse unë humbas do të të ndjek.
dhe do pranoj përdorimin e forcës. Mësuese! E dija! Ju të dy qetësoni, le të flasim pak për këtë. Mësuese, ju lutem, mos ndërhyni. Ky është një problem i disma uveve. Ata të dy e kanë seriozisht. Le të hapim portat! Kaiho! Pra galet, sa herë kemi qënë këtu? Është e pa kuptim të ndjekësh gjurmët e vjetra. Fillimi i hapit. Radha e parë shkon për galetin. Ai vendosi të largojë shpatar të shenjtë, pasi të rriti bladra e errësirës. Ka për të vendosur një letër dhe e përfundon në radhën. Kjo është lëvizja e tij tipike. Radha e dytë shkon për Varton. Ai ka thërritur dragon Ignis. Ai nuk sulmon, sepse është i kujdesshëm ndaj letrës time të vendosur. Radha e tretë. Galeti do të thërras dy kalorësit Kamelot X. Më pas ka për të thërritur dy litra nga pokjeti nga aktivizimi efekteve të tyre pas thërritjes dhe radha mbaron. Nuk është bërë ende asnjë lëvizje. Radha e katërt. Ai do thërrasi Firzart X. Ka për të aktivizuar letrën magjike tërheqja e korrikut për të tërhequr dy litra nga pako edhe përfundon radhën. Ai përdor të gjitha bërthamat e tij. Fillimi i hapit. U thërras dragon kalorës të Krenaris. Me qenë se nuk ka bërthama të mjaftueshme, është e marrë nga bladra e rësirës. Është era e parë që e shikoj këtë letër. Vendosa të thërras dragojnë e Krenaris, vetëm kur të ishte qasti i dur i lojës. Dhe ky është qasti i dur i lojës? Do tjetë e qartë nërsa radha vazhdonë. Hapi sulmit! Dragoj kalorës i Krenaris, shko tani! Aktivizoj efektin e shpatës së shenjtë të dragojtë. Kur një shpirt nga lidhja familjes gjersa sulmon letrën hijen e keqe, unë tërhesh një letër. Sakrifikoj pikët e jetës sime. Unë përfundoj radhën. Fillimi i hapit. Unë thërras demonin e flakëve të mëdha. Aktivizoj efektin për të shkatruar letrën tënde të buluar. A i e bruj lëvizjen e ti. A i ka qeni kujdesshëm ndaj letrës së mbuluar. Unë thërras një tjetër dragua Ignit. Pas kësaj, me demonin e flakëve të më dhanë ndaj dy dragojve Ignit, unë sulmoj. Kështu do vazhdoj me hapin e sulmit. Shko, shpirti guximtar! Unë do ta blokoj duke përdor kalorësin Kamelot. Qasti kohor. Gjuajtja e dragojt. Unë lëviz një bërtham nga shpirti guzimtar që nuk ka opcione rezervë për sulmim. Tani është i padobishëm. Radha mbaron. A je i befasuar? As pak, sepse dija që do ta bëj këtë. Fillimi i hapit. Unë thërras kalorësin e natës Lancelot X. Unë ngre nivelin e dragojt kalorës të Krenaris në 2. Pas kësaj, unë vendos një letër të mbuluar. Hapi i sulmit. Dragoj kalorës i Krenaris, sulmo! Aktivizoj efektin e shpatës sekrete të dragojt për një tërheqje. Qasi kohor! Fitoria e flagve! Sakrifikoj pikët e jetës! Përfundoj radhën. Fillimi i hapit. Unë dua të dëgjoj vetëm një fjalë nga ty. E kupton këtë apo jo? Unë thërras një tjetër demon të flakëve të mëdha. Një tjetër demon të flakëve të mëdha? Unë aktivizoj efektin për të tërhequr letrën e mbuluar. Dhe thërras për herë të tretë dragojnë Ignit. Pas kësaj, unë tërmoj me demonin e flakëve të mëdha në anën e djathtë të dragojnë Ignit. Unë ngrej nivelin e 2 të një tjetër dragojnë Ignit. Unë ngrej Fizart X në nivelin e 2. Hapi i sulmit, shko tani, Fizart! Sakrifikoj pikët e jetës. Në vazhdim, sulmi guximtar shpirtëror.
Vardu po mendon të përfundoj komplet betejën në këtë radhë. Qasti kohor. Aktivizoj letrën magjike Murin e Diamantit. Duke përdorur bërthamën shpirtërore, Dragoi kalorës i krenaris kthehet në nivelin e parë. Dragoi Ignit, riktheu sërish në dorë. Sakrifikoj pikët e jetës. Gjatë gjithë kësaj radhe, pikët e jetës do të më zvoglohen me një. Përfundoj radhën. Fillimi i hapit. Unë grej nivelin e Dragoit kalorës të krenaris në 3. Hapi sulmit. Objektivi i Dragoit kalorës të krenaris është të sulmoj shpirtrat e tu në fush. Tërhesh një letër nga efekti letrës magjike. Ti e tradhëtar. Nuk jam unë tradhëtar. Shpirtrat e betejës. Që baba ju ta trashëgoj. Kjo është arsyeja. Pse unë nuk të fal kurrë. Dhe kur unë sulmoj një shpirt gjithashtu me dy ose më shumë përthama, unë do të aktivizoj rilindjen. Shfaqu tashmë, Dragoi kalorës për andor, Dragonik Artur. Unë do të përmbush ëndrat e mia me këtë letër. Dhe kështu fillon bartësi i dritës. Shkateroj ata tashmë.